Profesor universitar në Gjumedin Spahiu thot se ardhja presidentit të Francës Emmanuel Macron në Serbi ka një qëllim. Si pas Spahiut, Macron duke u thirrur nga aleancat e dikurshme që i kanë pasur Serbia e Franca gjatë luftës së parë botërore, tenton që ta josh që shteti serb të kthehet prapë në orbitën e perëndimit. Vizita e Macron në Serbi padyshim që ai do ta përmend që në luftën e parë botërore Serbia e Franca ishin aleat. Serbia natyrisht që në atë kohë ka qenë e kapësuar shumë, por ajo ka dalë përfituesja më e madhe. Asnjë shtet tjetër në Evropë nuk ka fituar territore më shumë se sa Serbia. Franca, çfarë tenton nga thirret nga aleancat e dikurshme, që ta josh Serbinë të kthehet në orbitën e perëndimit. Ky është qëllimi i tij. Tani se me çfarë do që ta josh dhe si do ta josh, janë detajet e vizitës të Spahiu. Presidenti i Francës, Emmanuel Macron dhe i Serbis, Aleksandr Vučić, u takuan të jetën në Beograd, ku në shkruan dhe memorandume dhe marveshje bashkëpunimi. Macron po qëndron për një vizitë ditore në Beograd. Pas takimit, Vučić tha se Serbia do t'i zotëroj 12 avion luftarak dhe se kontrata për blerën e tyre ka vlerën e 2.7 miliard eurove.